për shëndetin e zënës së dashur. Jam arsnori i regjis Dragusha. Sot do të përsërisim një sinë sistemi i qarkullimit të gjakut. Sistemi i qarkullimit të gjakut. Kemi të të njësia që kemi zhvilluar më herët, gjaku ynë në një cikël të mbyllur. Në trupin ton, një muskul, që është zemra, në mallsinë e grushit të dorës punon pa ndërprerje gjatë jetës sonë. Ajo pompon gjakun rregullisht në anë të gjakut dhe e shpërndon atë në tërë trupin ton. Kështu, sistemi që akullimit të gjakut përbën nga zemra dhe anët të gjakut. Zemra rrinjë një kapastet pompimi prej rrëth 260.000 litra në një muaj. Kjo përkon me përmbajtjen e rrëth të të kamionve të cistirë. Si është e mundur kjo vëqie madhe dhe pompimit? Sistemi që akullimit të gjakut është i përbër nga një mori të ubash me diametrat të ndryshëm që quen arterje dhe vena. Gjaku, inkarkuar me lëndë energetike dhe me oksigen, shtyën nga zemra në përmet në për arterje të ndryshme, ndahet në për disa kanale shumë të emta që quen kapilar. Furnizon me lëndët të nevojshme, qeliza dhe pastaj, pasi mërë me vetën beturina që kryo në qeliza, hynë në vena dhe mërë rrugën e këthimit. Gjaku i venave, pasi pastrohet nga beturinat dhe pasurohet me lëndët të nevojshme, a ri fillon për sëri rrugën e ti në për arterje. Kjo është arkullimi i gjakot, që ka një rëndësi të jash zakënshme për jetesin e njëriut. Do bashdoj me slajdin e radhës, që nga të regon se që dhe të bëhet me transportin e lëndëve dhe gazëve. Gjakot dhe limfa i funizojnë qelizat, indët dhe organet e ndryshme me matire të nevëshme për funksionimin normal të tyre. Gjakot në moshkri funizohet me oksigenë, Kurse liron dioksidin e karbonit. Gjaku në zorr merr lëndët ushqyese. Gjaku në veshkë pastrohet nga shumë lëndë të ndryshme. Fungcion, funksionet themelore të gjakut janë: transportues, termoregulues dhe mbrojtës. Sistemi i organeve për qarkullim përveç gjakut, zambra zënave të gjakut e përbëjnë edhe limfa, enët limfatike dhe gjëndrat limfatike po vazhdojmë për zemrën dhe anët e gjakut. Po e vreni, anët e gjakut, zemra, që është, kemi thënë atë e zhvillimin njësis mësimore, se që ndronë mes dy krahërorve, arteriet, venet, dhe krahërorve, me në të kuqe arterjet, me në të katët venat, dhe të fjetë me të hola janë kapilarët e gjakut. Dhe poshtë e vreni veshke që bëjnë filtrimin e gjakut. Gjaku dhe limfa, Gjaku dhe limfa lënqët e trupit tonë. Përbërshë të gjakut janë uji, lëndët të tretura dhe elementet qelizore, ruazët e kuqe, apo thënë ryshe eritrocidit, ruazët e bardha, leukocitet dhe plakëzat e gjakut trombocidit. Nëse nga gjako veqohen elementet e gjakut, atër do të mbeten vetën pjesë e lëngët që quet plazma e gjakut. Njeri u rritur ka për aferësish 5 litra gjakë ku një sasi e ti deponohet në Melqi, shpretk, kë lëkur dhe si pas nevojës nga këto depo që arkullon në për organisa. Gjatë procesit të pompimit, zemrat kurret, si stola, në intervallet të regullat dhe me pas lëshohet përsëri. Nga brenda, zemra ndonë një murë në mes, gjysme e majtë dhe gjysme e djathë. Zemra ka 4 dhomëza, 2 vishëza dhe 2 barkushe, dërmit vejrësave dhe barkusheve ndodhen vendkalimet, të cilat në formë ventilimi hapen dhe mbyllen përmes valvuleve. Këtë lëshon gjakun vetëm në një drejtim. Vejrza e djathtë pranon gjakun që vjen nga pjesët e tjera të trupit në zemër, i pasur me dioksid karboni, ndërsa në vejrzën e majtë vjen gjaku nga mushkrit i pasur me oksigjen. Pas gjatë kurje, barkusha e majt pëmpën gjakun i pasur me oksigen, nga zemra në tru përmes arterive, dërso barkusha djatë e qenë gjakun që është i pasër me 20 karboni nga zemra në moshkri. Enet e gjakut që quenë gjakun nga zemra në pjesë të tjere të trupit, quhen arterje, dërso ato që mbledhen gjakun nga pjesë të tjere të trupit dhe qenë në zemrë quhen vena. Tash do flasin për dërtimin e eneve të gjakut. Enet e gjakut janë arterjet, venat dhe kapillaret. Këto kanë formë gypash dhe mundësojnë rridhjen e gjakut nga zemra deri në periferi të trupit dhe anasjellës. Po flasim për arteriet. Arteriet shërbejnë për bartjen e gjakut nga zemra në pjesë të tjera të trupit. Janë të ndërtuara nga mure të trashë dhe elastike. Arteria kryesore është aorta. Një arterie që del nga barkushja e majtë, e cila theksohet me enë më të vogla që quhen arteriole, dhe bartin gjakun në pjesë të tjera të trupit. Arteria që del nga barkusha e djallë, që ne e quajmë arteria mushkurore, bar gjakun deri në mushkëri, në përjashtim të arterisë mushkurore. Të çdo arteriet të bartin gjak të pasur me oksigjen. Gjaku që çarkullon në arterie quhet gjak arterios. Vazhdojmë me venat. Venat bartin gjakun nga pjesët e tjera të trupit dhe dërgojnë në zemër. Ai është gjak i pasur me dioksid karboni i pa papastër, i cili vjen në verzën, e pastaj në barkushën e dia. Vetëm venat mushkërore kanë gjak të pasur me oksigjen. Atë marrin nga muskujt dhe në e në verzën e majtë. Venat janë më të gjera dhe më pak elastike se arteriet. Ato dogzohen në end më të vogla që quhen venula. Qarkullimi i gjakut bëhet vetëm në një drejtim. Është i pakthyeshëm. Këtë mundsojnë valvulat. Gjaku që çakullon në vena quhet gjak venoz. vazhdojmë me kapilaret. Kapilaret janë endë të vogla, kybisa të ndërtuar nga një morë shumë i hollë. Ata janë pjesë përfundimtare e arteriolave dhe pjesë filestare e venullave, do me thënë lidhin arteret dhe venat me zvejt. Stadin e vazhdim nga të regon së si janë të lidhur arteret, venat dhe kapilaret të gjafët. E kipim përmendet të njësia që kemi pas zhvillim pjesët e arterive, venave dhe kapilarme, Duke filluar nga valvulat, shtresat e mbrëmshme, shtresa mesme, shtresa jashme, e jashtme dhe në fund e keni arteriet, arteriolat, venulat dhe kapilarët. Se si bëhet lidhja mes venave dhe arterieve. Për fund do përmbledhim një sim simore se çka tham deri më tash. Kemë thënë se ekzistojnë dy tipa të qarkullimit të gjakut në trupin e njeriu, qarkullimi i madh dhe qarkullimi i vogël rruka që ndjek gjaku prej parkushës së majtë deri te verza e djallë quhet qarkullim i madh, që, mad, që lidhet zemër, trup, zemër. Dorso rruga që ndjek gjaku prej parkushës së djallë deri në mushkri dhe pastaj kthehet në verzën e majtë quhet qarkullim i vogël, zemër, mushkri, zemër. Zemra rrinë një kapacitet pompimi prej rreth 260 ml në një muaj. Kjo përkon me përmbajtjen e rreth të kamionëve cisternë. Funksionet e të gjakut janë. <iqman> transportues, termoregullues dhe mbrojtës. Zënë se dashur, po shpresoj se keni kuptuar një simbol simore dhe ju sugjeroj që të ulëmtoni në internet se si bëhet çarkullimi i mbrëmshëm i gjakut. Ju falenderoj për vëmendje, mirëpafshim.